Partia Demokratike po zhvillon sot votimin për zgjedhjen e kandidatëve që do të garojnë përballë Partisë Socialiste në zgjedhjet vendore të 14 majit. Në selin qendrore të Partisë Demokratike do të votojnë 7 kandidatët e Tiranës, Këshilli Kombëtar dhe Dega 2 e Partisë Demokratike. Përballja në Tiranë është edhe më interesantja, ku mes 7 kandidatësh, gara mes Belind Këlliçit, Ilir Ali Mehmetit dhe Egert Bogdanit është më e forta. Pas votimit Ali Mehmeti u shpreh se nuk ka patur parregullsi, por nuk dha një numër për antarët që do të marrin pjesë në proces. Qytetarët e Tiranës vendosin për Tiranën, për herë të parë i kthehet sovraniteti votës qytetarëve, ju ftoj të vini masivisht për të votuar, të ushtroni drejtën tuaj të votës, e cila është e lirë dhe e fshehtë. Dita e sotme është një festë demokracie, është një fuqizim i antarësisë, fuqizim i simpatizantëve dhe një proces i cili forcon dhe demokratizon edhe më shumë Partinë Demokratike. Ju uroj të gjithë kandidatëve të tjerë në garë, jo vetëm atyre të gjashtëve që janë me mua, që të jemi një ekip në 14 maj dhe ju uroj gjithëve suksese. Kandidatët e primareve kanë sfidë jo vetëm të dalin fitues, por edhe të marrin gjysmën e votave të antarëve, pasi sipas rregullores së miratuar nga Partia Demokratike, nëse kandidati nuk merr mbi 50% të votave, 12 votuarit shkojnë në rivotim. Deri më tani rezultojnë se janë të rrequr nga gara 4 kandidatë, në Devoll, Gramsh, Lushnje e Dibër, ndërsa problematika me mungesën e emrave të antarve në listat e votimit janë raportuar në Fier dhe Lezhë. Mbi 4.000 antarë dhe simpatizant po votojnë edhe në Durrës, ku duhet të zgjedhin midis Igli Carës dhe Armand Dervishit, të cilët e kanë vlerësuar si të rregull të gjithë procesin e votimit. I bëj thirrje të gjithëve të vinë të votojnë masivisht, duhet të bashkohemi dhe të jemi së bashku për të sjellë ndryshimin që qytetarët e Durrësit meritojnë. Demokratët nuk kanë me njëri tjetrin. Vetëm mbi të gjitha 14 maj do të na çojë më të bashkuar, më të fortë dhe fitues. Dy qendra votimi janë pranë se listës së Degës së Partisë Demokratike Durrës, ndërsa një tjetër për komunat Ishëm, Manës, Sukth. Katundiri është e ambientet pranë karburant Castoil, Kull, Sukth. 700 antarë të Partisë Demokratike pritet të votojnë për dy kandidatët në Shijak, ndërsa në Kavaj do të zgjidhet mes Fisnik Qoses dhe Isa Skajës. Në Kruj është shënuar edhe numri më i madh i kandidatëve që garojnë në primare, plot 11 kandidat. Në Bashkinë e Elbasanit i vetmi kandidat në listë është Luciano Boçi, ndërsa në Librazh antarët pritet të votojnë për 6 kandidatët në listën e primareve. Dy kandidat janë edhe në Prenjas, ndërsa në Gramsh ka mbetur vetëm një kandidat, pasi kandidati Kodhel Çala është rrequr nga gara. Edhe në Peqin janë dy kandidat në primare, Albert Kurti dhe Mustafa Pashja. Dy kandidat ka edhe në Bashkitë Belsh dhe Cërik. 4.000 votues do votojnë për 3 kandidatët në Bashkinë e Korçës. 1.000 antar do të votojnë për 2 kandidatët në Bashkinë e Pogradecit, ndërsa 2.000 të tjerë do të votojnë për 3 kandidatë në Devoll, pasi kandidati i 4-të Arben Miza u të roqë nga gara. Arsye nga më kryesorët është se në garë janë garuse dhe dy zonja. Ato realisht janë zonja në kuptimin intelektual dhe atyre të jetës përsa i përket tyre dyja zonjave. Mbi 2.000 votues do zgjedhin mes dy kandidatëve edhe në Maliq, ndërsa rreth 1.000 të tjerë do votojnë për kandidatin e vetëm në listën e kolonjës. Edhem Lumani. Në Bashkinë e Fierit ka pasur probleme me emrat e kandidatëve në listë dhe po votojnë vetëm ata që kanë emrin në listat e miratuara. Sipas Rapi Gjikës, kreu të Partisë Demokratike Fier, nuk do të votojnë ata antarë që nuk kanë emrin në listë dhe që nuk kanë me vete kartën e vjetër të antarësisë dhe kartën e identitetit me vendbanim në Fier. Ata që nuk kanë emrin dhe nuk kanë as kartën e PD-s nuk do votojnë. Kjo është shumë e ndeshme sepse çdo njeri duhet vit interesohet edhe për emrin edhe për kështu mos të vinë një në vit. Në Bashkinë e Lushnjës kanë mbetur dy kandidat, pasi kandidati i tretë, Erion Iliazi, është rrequr nga gara. Rreth 800 antar do të votojnë në Divjak për Gjergj Jankon dhe Aurel Malen. Në Bashkinë e Dibrës pritet të votojnë 1400 antar për 5 kandidatët në primare, pasi i gjashti për Parim Noka u të roqë nga gara. Ndërkohë, në Bashkinë e Bulqizës do të votojnë mes dy kandidatëve, në Klos për 3 të tillë, ndërsa në Mat garojnë 5 kandidat. Në Kukës garon në primare vetëm drejtuesi i kësaj dege, Atmir Sinamati, ndërsa në Has janë 3 kandidatë në garë, Bledar Lushi, Miftar Dauti dhe Nazli Elaci, pasuar nga 6 kandidat që do të duhet të zgjedhin simpatizantët në Bashkinë e Tropojës. Vlora ka 3 kandidat, Alte Haluqi, Nada Daulja dhe Hysni Shara, në Sarand 4, në Konispol 2, ndërsa në Delvin 3 kandidat.
Tre kandidati janë edhe në Selenic. Një kandidat është në Libohov, ndërsa në Himar nuk janë zhvilluar zgjedhjet për shkak të diskutimeve me aleatët. Interes dhe pjesëmarrje që në nisje të procesit të primareve ka pasur edhe në Lezhë, ndërsa dy ditë para votimit ka dhënë dorëheqjen nga posti i kreut të Partisë Demokratike në Lezhë, Arben Doj. Këtë e ka bërë të ditur kandidati Max Kola, i cili ndër të tjera është prehur se shumë antar nuk e kanë gjetur emrin e tyre në listë. Procesi i votimit do të jetë i hapur për demokratët deri në orën 18 të kësaj të diele.